Kush dhe fitoj Biguna? Biguna. Me kaq sa jam përfol në duket unë. Ti ke fitu tat. Nuk e di. Nuk e di sepse kanë qenë karaktere shumë të ndryshme, ka pas shumë diversitet ky kasti i këti viti dhe do më thënë i kam pas vazhdimisht kanë qenë ulje ngritje. Akoma nuk janë vetëm dy avë që në ndajnë, po të votuar janë Shqipja, Blerando, ti me këje? Edona. Po, Edona. E unë me këje jam nuk e di. Se di akoma. E di publiku për mua. Se ke këtë rolin që... Po, nuk e thot do të mendimin e vetë. Ti do të bëhem lajmë pra. Po, me ishe erë dhe në Tiran, ta kishin bëjnë lajmë edhe në Tiran. Po, bona plot. Ajo që kur i ka thënë, nga e ka mënduar, okej. Lajmë, e ka mëndu dhe si do redaktohet gjirë, ka bërë.